Parash, o burra tani të hymë, të jetojmë, se qëfar ka, a janë të dyshimta, a janë të dyshimta. Sasia parave nuk, lartë ose ullit nuk përbën dyshim në vetë vete. 120 mund t'je 1 milion e 200, mund t'je 12 milion euro. Ta ma, mi jemi shoqëri e lirë, për kapitalizm. Mund t'je që është e biznesi. Fakti që për i sjellë me bank, kjo nuk përbën dyshim në vetë vete. Fakti që po vjen 120 mijë euro, o burra është dyshim edhe mbaroj. Kur vetë banka e bën kontrollin e vetë. Duhet një indicie, duhet një dhënë. Ajo thot me salizova ja lën përgjegjësin qytetarit që ta vërtetoj. Po provoj të tregojmë, un kam statistika. Nuk provoj un që jam mbi pafaqe mor zotëri. Hiçi mor ç'është ky mentalitet i kohës inkuizicionit dhe i komunizmit. Provoj që i pafaqshëm. Po provoj un që jam mbi pafaqe, ma provoj që i ka mund të pista aparat. Më fal, u pse ai shumë para? A mirë. Se kjo është logjika, veç se logjika ka si logjik tjetër. Prandaj duhet ma japi, duhet ta japi ajo në dokumentacionin e vet, të cilën në fillimin e kësaj çështje duhet të tregoj, o zotëri, për çfarë janë këto para, që kur kanë ardhur në bankë. Dhe kjo nuk përbën shkak, ai mund ta ketë për një biznes, mund ta justifikoj për një X, nuk e di unë. Do me blesh shtëpi ndoshta. Do me blesh shtëpi për një çdo rast, nëse do të bëj. Po, lutem. Problemi është në momentin e parë, që merret një mas drastike ndaj një mas ligjore, një penalitet ndaj qytetarit, duke filluar nga masat e sigurimit personal, apo nga masat e tilla siç janë sekuestro pasurie, sekuestro e parave, apo gjëra të tilla, duhet justifikuar konkretisht me prova. Jo kot, po shkoju në gjykat, po marr atë sekuestro, janë para të pista, o burra se kshu është opinioni sepse janë para të pista, qarkullojnë në këtë vend para të pista dhe po i marrin, po i bllokojnë. Kjo është kundërshtim me drejtat e njerëzit, kjo është shkelje kushtetuese në një vend lirë demokratik. Këtu fillon pastaj e gjithë meseleja që tha zotëria ka 2 vjet. Po mirë, pse duhet të ketë 2 vjet? Pse duhet të vazhdoj 2 vjet kjo dhe përfundojnë? Përfundoi. Lexoje të lutem, është ajo është çive kapakun gjithë sa çështje. Kthe edhe një herë mbrapa, një sekond. Pas asaj momenti dhënjes lekëve, ajo është fakti. Kjo fjali është fjalia kryesore. Gjithë dhe megjithse është spektakolare.